Mos i lani rrobat në 30-40 gradë, ja se çfarë po rrezikoni. Makina e larjes së rrobave në temperaturë të ulët lejon zhvillimin dhe bartjen e bakterieve nga rrobat e zakonshme me peshqirët e kuzhinës, të cilat mund të shkaktojnë infeksione edhe në familje. Temperaturat e ulta në programet ekonomike për larjen e rrobave nuk janë të mjaftueshme për të larguar bakteret, thekson një studim sipas shoqatës britanike të higjienës. Sipas tij, rreth 0,1 gram ose 10.000 fekale mbeten tek rrobat tuaja të brendshme edhe pasi I keni larë ato në temperatura vërtet të ulta. Njerëzit besojnë se rrobat pas çdo larje në makinën larëse të rrobave duhet të jenë të pastra. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Por ka një dallim mes pastërtisë sipërfaqësore dhe asaj e cila duhet të jetë higjienike, thekson bartësja e këtij studimi, Lisa Carroll. Lisa shton se si programi ekonomik në programet tuaja të lavatriçes në temperaturë të ulët janë problematike jo vetëm për shkak të mbetjeve të bakterieve, por edhe për kontaminimin duke kaluar nga makina larëse edhe tek rrobat e tjera. Gjërat ku vendosen bakteriet qëndrojnë gjithashtu së bashku me peshqirët dhe mund të shkaktojnë një shumëllojshmëri të sëmundjeve. Bakteriet në rroba nga lagështia janë më të rrezikshme, sepse mund të vijnë në kontakt me lëkurën tuaj dhe të vendosin gjithashtu vështirësi të theksuara të saj. Prandaj do të nxisin krijimin e komplikacioneve të shëndetit tuaj. Ekspertët tregojnë se moslarja dhe mospastrimi I rrobave në mënyrën e duhur dhe larja e tyre në temperaturë të ulët do të ndikojë drejtpërsëdrejti në krijimin e problemeve të shëndetit të lëkurës, që nga problemet me higjienën gjithashtu edhe në acarimin e theksuar të saj. Por ka disa këshilla bazë, të cilat duhet t'i mësoni me patjetër kur vendosni të lani rrobat. Të paktën një herë në muaj, rrobat duhet I lani në 90 gradë. Pra, edhe rrobat që janë të pastra, por edhe makina larëse do të pastrohet nga bakteriet. Mbulesat dhe rrobat duhet të lahen të veçuara nga peshqirët, sidomos kur lahen në temperaturë të ulët. Pas përfundimit të larjes, dera e lavatriçes është mirë të lihet hapur për një kohë, sepse qarkullimi I ajrit parandalon rritjen e bakterieve brenda saj. Rregullisht pastroni derën e lavatriçes, siç është vendi ku hidhet detergjenti dhe zbutësi. Pas shtrirjes së rrobave në tel për tharje, pastrojeni tërësisht duart tuaja. Nëse lani rrobat tuaja në temperaturë të ulët pa ndonjë dezinfektues, atëherë thajini mirë rrobat dhe sigurohuni që ta pastroni sidomos pjesën e ekspozuar të lëkurës siç janë edhe duart, sidomos ndaj lagështisë që krijojnë rrobat tuaja gjatë tharjes. Rrobat e bardha kanë filluar të zverdhen dhe ju nuk po dini se si t'i riktheni sërish ngjyrën e tyre. Këto janë mënyra natyrale të cilat mund të aplikohen në kushte shtëpie pa kimikate. Shmangni tharsen, shfrytëzoni gjithmonë diellin. Pasi t'i keni larë rrobat tuaja, vendosini t'i thani ato në diell. Shmangni tharsen e tyre. Rrezet e diellit do të zbardhin rrobat tuaja. Rrezet ultraviolet kanë të njëjtën fuqi me detergjentët. Limoni gjithashtu është një zgjidhje. Lëngu I limonit është një zbardhues fantastik që mund t'i japë rrobave tuaja të bardha një shkëlqim të ri. Përzieni gjysmë filxhani lëng limoni me ujë të nxehtë. Vendoseni brenda lëngut të rrobave që dëshironi të pastroni dhe lini atë për një orë, nëse keni kohë edhe më gjatë. Më pas fërkoheni me një gjysmë limoni të prerë dhe e lini për 30 minuta. Në fund I lani ato si normalisht. Shtoni një dozë uthulle të bardhë gjatë larjes. Uthulla duhet të jetë një zgjidhje shumë e mirë për problemet e rrobave tuaja. Për heqjen e njollave të vështira dhe zbardhjen e rrobave, uthulla mund t'i bëjë të dyja. Për të zbardhur rrobat tuaja të bardha, bëni një zgjidhje duke përzierë 1/4 e filxhanit lëng limoni, 1/2 e filxhanit uthull të bardhë. Përdoreni këtë zgjidhje si një alternativë për zbardhjen e rrobave. Në ndihmë në këtë rast, mund t'ju vijë gjithashtu edhe soda e bukës.
Soda e bukës është një deodorant natyror, kështu që rrobat tuaja jo vetëm që do të jenë më të shëndetshme, por edhe më të freskëta. Bluja është e bardha më e mirë. Bluja dhe e verdha janë ngjyra plotësuese të njëra tjetrës, por çfarë duhet të bëni? Nëse shtoni një detergjent blu, jo kompensoni ngjyrën e verdhë që mund të jetë krijuar në rrobat tuaja. Ndaj tregoni të kujdesshëm gjithashtu edhe për zbardhjen e tyre në mënyrë natyrale. Larja e rrobave me limon. Mbushni legenin tuaj me ujë të nxehtë dhe shtoni në të 1 deri në 2 limona të prerë. Hidhni rrobat dhe i lini të zhytura në ujin e tillë për 1 deri në 2 orë. Pastaj i fusni në lavatriçe për t'i larë ato në ciklin normal. Nëse rrobat tuaja kanë nevojë për një shkëlqim më të madh, zjeni ujin më parë, shtoni limonin dhe rrobat dhe më pas i lini që të qëndrojnë aty brenda gjatë gjithë natës. Kështu bëni larje normale të tyre ditën e ardhshme. Por si t'i zbardhni rrobat tuaja me përdorimin e uthullës së mollës? Jo vetëm që uthulla e bardhë distiluar ndriçon rrobat e bardha, por gjithashtu zbut edhe pluhurën për të hequr gjithashtu edhe aromën e mykut. Gjatë cikleve të fundit të shpërlarjes së rrobave, thjesht hidhni 1/4 e filxhanit uthull në lavatriçe. Për rrobat të cilat duan më shumë vëmendje, zhytini ato për disa orë në një legen plot me ujë të ngrohtë në një filxhan me uthull të bardhë. Por si t'i zbardhni rrobat duke përdorur gjithashtu peroksid hidrogjeni? Jo vetëm që ky element është i shkëlqyer për dezinfektimin dhe prerjet e lehta, por gjithashtu është shumë i mahnitshëm edhe për zbardhjen e rrobave. Kur të vini në punë lavatriçen, hidhni një filxhan peroksid hidrogjeni 3% direkt në detergjent dhe lini që lavatriçja të punojë si zakonisht. Por si t'i bëni rrobat të bardha me përdorimin e sodës së bukës? Soda e bukës mund të përdoret për të eliminuar në mënyrë të sigurt njollat, sidomos të ujit të fortë. Aroma e frigoriferit madje mund të ndriçojë rrobat e bardha. Për të larë rrobat e bardha me sodë buke, ndisni lavatriçen, vendosni gjysmë filxhani sodë buke në ujë derisa të tretet. Hidheni në lavatriçe dhe vendoseni në punë normalisht. Për një ngarkesë më të madhe të rrobave, ne rekomandojmë përdorimin e një filxhani të plotë të sodës së bukës. Lani rrobat e bardha me detergjent natyral të rrobave. Detergjentët e ashpër dhe zbardhues do të shkumojnë edhe materialet më të forta. Zgjasini gjatësinë e garderobës dhe linjave shtëpiake për të formuar gjithashtu një mbrojtje më efektive të bardhës së rrobave tuaja. Ndjekja e këtyre trajtimeve në kushte shtëpie sigurisht që do ju ndihmojë të kujdeseni më mirë për rrobat tuaja të bardha dhe të riktheni gjithashtu edhe ngjyrën e tyre të mahnitshme. Larja e rrobave në lavatriçe nuk është gjithmonë e përkryer. Shpesh rezulton që nga detergjentët jo të duhur deri te proceset jo korrekte të larjes së rrobave mund të ndryshojë ngjyra edhe e pluhurës suaj. Por edhe kur gabimisht vendosni një rrobë jo të përshtatshme me ngjyrë, ato mund të ngjyrosen të gjitha. Në këtë video do ju tregojmë disa mënyra të thjeshta për t'i thënë lam të mirë këtyre shqetësimeve. Kur rrobat e bardha bëhen roz, zhytni një zbardhues në ujë në raportin 1:10. Shtoni çdo 15 minuta dhe hiqni kur të bëhet të bardha. 90 minuta janë mjaftueshëm, më pas i lani si zakonisht në lavatriçe. Kur rrobat kanë mbetur në lavatriçe për 24 orë, lajini përsëri me një filxhan uthull të bardhë pa detergjent për të larguar kështu aromën e lagështisë që ka ngelur në rrobat tuaja. Peshqirët që nuk fshinë mirë. Kur t'i lani peshqirët disa herë me radhë, hidhni një filxhan uthull të bardhë në procesin e shpëlarjes dhe mos vendosni zbutës në të ardhmen. Ndjekja e këtyre ritualeve në kushte shtëpie do ju ndihmojë që të keni rroba të bardha më të mbrojtura dhe gjithashtu edhe më të shëndetshme, duke mos e dëmtuar kështu ngjyrën e tyre natyrale dhe duke evituar dëmtimet që mund të kenë rrobat tuaja. Vëmendje, ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos e zëvendësojnë në këshillat e ekspertit ose ofruesit të kujdesit tuaj. Informacionet në këtë video kanë për qëllim informimi.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë e tu.